Kryedemokrati Lulzim Basha është larguar nga Teatri Kombëtar, ai është shprehur se nesër do të firmoset marrëveshja me Teatrin Kombëtar. Basha shpjegoi se po largohet në një drekë me diplomat, pavarësisht se ishte shprehur se do të qëndronte deri në fund me artistët. Partisë Demokratike në lidhje me Teatrin Kombëtar. Të jemi në mbështetje të Aleancës për Teatrin, siç kemi qenë që ditën e parë. Do të ketë një marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe Aleancës për mbrojtjen e teatrit? Po, një marrëveshje është diskutuar dhe përgatitur për afër një muaji, nuk ka lidhje me ngjarjen e sotme dhe do të shkruhet nesër. Dhe cilat janë pikat kryesore? Nesër besoj të merrni vesh ju dhe të gjithë shqiptarët. Pse po largohemi zotë? Sepse kam një takim me kryetarët e bashkive dhe një drekë me diplomatët. Faleminderit. Vazhdoj mbështetja e Partisë Demokratike dhe totale dhe pandërprerje. Faleminderit.